Miqtë mi, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejt për drejt, si çdo mesditë do jemi në shoqërinë e emisionit Me Zemër të Hapur, ku ditën e sotme do të flasim për jetën e një zonje nga Vlora, e cila është 60 vjeç. Do të flasim pikërisht për bashortin e saj, i cili ka ndruar jetë përpara disa kohësh, ajo nuk u bë kurrë nën. La Tiranën për të jetuar në qytetin e Vlorës dhe menjëherë mbas vdekjes së bashortit, shiti shtëpinë për të marrë një shtëpi më të vogël. Me paratë e mbetura, ajo do të pleqëronte. Fqinja që i mbushi mendjen për shitur shtëpinë, i merr 13 milion lekë dhe nuk ja ka kthyer më. Janë bërë disa procese gjyqësore, për cilat ne do flasim mbas rrëfimit të zonjës 60 vjeçare në këtë studio. Ndiqni fillimisht materialin e përgatitur nga gazetarja dhe psikologja Ervisa Lula, rikthehemi me zonjën dhe jo vetëm në këtë studio. Hajrie Puci është 60 vjeç dhe vjen nga qyteti bregdetar i Vlorës. U martua në fund të viteve 80 dhe së bashku me bashkëshortin jetonin dhe punonin në krye qytet. Për fat të keq, gjatë martesës nuk arritën dot të sillnin jetë një fëmijë dhe në vitin 2000 i shoqi ndroi jetë, ndërsa ajo mbeti e vetme. Në vitin 2008 vendosi të shkonte dhe të jetonte në Vlorë, si fillim bleu një apartament dhe më pas e shiti dhe ato para i hodhi në bank. E nxitur dhe nga një person tjetër, ajo mendoi se kjo ishte forma më e mirë për të kaluar pleqërinë, pasi nuk ishte mbështetje dhe pleqëria po afronte. Shkoi për pak kohë në Itali dhe kur u kthye një mikesh shumë e ngushtë e saj, e bindi që të shkonte të rishte lekët nga banka, pasi ashtu siç dhe po flitej sipas saj, bankat po falimentonin. I tërhoqi ato para dhe miliona lekë, ja besoi asaj gruaje që t'i mbante në banesën e saj. Shumë shpejt kuptoi se ajo që kishte bërë ishte një gafë e madhe. Fqinja nuk pranoi t'i jepte më lekë, filluan konflikte të cilat më pas përfunduan në gjykat. Betejat në gjykat vazhdojnë ende, ndërsa 60 vjeçaria po përballet me vështirësi ekstreme, pasi nuk ka se me çfarë t'jetojë. Jeton në një banesë të cilën ja kanë lënë në ruajtje, por kjo nuk do të vazhdojë për shumë kohë. Ajo kërkon që institucionet të bëjnë drejtësi dhe t'japin asaj mundësinë të rimarrë lekët që i takojnë, pasi për të janë e vetmja pasuri. Miqtë mi, kjo është historia që do të trajtojmë ditën e sotme. Le t'i urojmë me njëherë mirëseardhjen zonjës Lumturi Puçi, përshëndetje, mirëseardhje. Përshëndetje. E pash që u preke zonja Hajrie pikërisht që në momentin e parë të emisionit, teksa gazetarja kishte përgatitur në vija të përgjithshme atë që ti ke kaluar në jetën tënde, apo jo? Po. Edhe gjatë minutave të pritjes për të dalë në këtë transmetim të drejt për drejt, unë të bëra një pyetje edhe dy specialistët tona në lidhje pikërisht me atë mirëbesim se si mund t'i besosh dikujt tjetër 13 milion lekë të vjetra, të cilat ti kishe për këtë ditë pleqëri, apo jo? Po. Si ja besove? Ja besova. Jemi komshia atje në lagje 24 maj, në Vlorë. Burri grua janë pensionist, djem nuk ka 4-5 qupa i ka të martuara, jeton me një qup brënda që ka të sëmur, i ka vdeku burri edhe ka 2 fëmijë bija. Jo, si ja besove? Përpara se dalim, se s'duam të bëjmë biografinë as kujt këtu në këtë studio. Si ja besove? Hyrja dalje me atë, më fliste na muri, ajde pim kafe. Tema e parë që në fillimi që unë oqë aparat në banga. Në fillim bleva këtë shtëpi në lagje, në 24 maj, e regulova me mundësit e mia, më ngellën këto lekë, edhe e jodha në bangë. Më thot në dita në ditë që që do shtëpi ti, shiti se s'ke kuj t'ja lës, s'ke fëmi, ti me mbesën ri, t'ja lësh fëmive të mbesës. E nejse, një ditë në ditët më thot, kaloj ca ditë kështu ca javë, më thot që falimenton banga. Edhe një herë, 2 herë faji më shmojt keqe nëna që nuk pyeta. Po mirë pra, nuk pyete, pikërisht se faji që nuk pyete. Thjesht një mashtrim shumë i thjesht që ti e besove. Po, e besova, në mirëbesim. Po pra, mirëbesim. Megjithatë, avokatja zonja Margarita Kola, të cilës si uroj me njëherë mirëseardhjen, tha në ditët e sotme nuk ka mirëbesim. Përshëndetje avokate, faleminderit që jemi mua në studio. Katerina Mullalli, psikologe jam, përshëndetje, mirëseardhët. Nga një pyetje shumë të shkurtra të dyjave për mirëbesimin.
një mendim para nga zonja Kola pikërisht mirëbesimi në formën ligjore dhe pastaj nga psikologja jonë mirëbesimi në fushën e saj emocionale, çfarë do të thotë? A ka një pikë takimi si ana ligjore ashtu edhe emocionale? Çfarë do të thotë mirëbesimi në gjuhën ligjore? Në fakt mirëbesimi është një koncept që e njeh e drejta jonë e shkruar, sepse kemi rastet kur kontratat për shembull lidhen me birbesim ose me keqbesim, pra legjislacioni e pranon faktin që në marrëdhëniet juridiko që krijohen midis njerëzve, njerëzit futen në një marrëdhënie në kushtet e mirëbesimit, që do të thotë futem në ato marrëdhënie duke besuar atë që ti më thua. Pra, ti procedon për të lidhur një marrëdhënie juridike duke u bazuar në fjalët ose në premtimin e dikujt, dhe këtë e merr të mirëqen. Ndërsa keqbesimi është e kundërta, që ti e ke paraqitur këtë situatë tek pala që dëshiron, tek e cila të marrësh diçka në shkëmbim, e ke paraqitur në mënyrë treme, në mënyrë pra në keqbesim, në mënyrë që t'ja paraqisë situatën atij të tillë që ai të futet në këtë marrëdhënie të caktuar juridike. Pra të dyja këto koncepte njihen nga legjislacioni, si mirëbesimi si keqbesimi. Por, kur vjen puna për ta zgjidhur se sa mirëbesimi dhe keqbesimi shkaktojnë një pasojë juridike, pastaj kjo bazohet në sankcione ligjore. Më i miri mundshëm për ta komentuar pikërisht pasojat e këtij mirëbesimi apo keqbesimi që në gjuhën ligjore, unë të falenderoj që e shpjeguat për teleshikuesin. Dua ndaloj ke Katerina në fushën emocionale, në fushën tuaj të psikologjisë. Si njihet ky mirëbesim apo keqbesim për cilën foli avokatja? Patjetër. Atëherë në fushën tonë, mirëbesimi është një kontratë e pashkruar. Individi normal është më se arsyeshme logjikshme të besoj diku. Në këtë mënyrë ne funksionojmë duke mirëbesuar, por fatkeqësisht abuzohet me mirëbesimin. Për sa i përket pjesës emocionale, sepse arsyeja që zonja është mashtruar nga një zonjë tjetër, ka ndikuar tek pjesa e saj emocionale, duke abuzuar me vetminë e saj, duke abuzuar, duke parë gjendjen e saj pa mbështetje, ka përfituar dhe ka përfituar për të mira materiale. Ka parë pa mbështetje, ka parë si një vulnerabël, do doja të bëj një profil të zonjës tjetër. Pra se shpeshherë në këtë studio flitet për mënyrën e mashtrimit. Pra, pala tjetër e ka mashtruar duke parë gjithë situatën që zonja e pafuqishme për t'ja kërkuar parat, por që në këtë rast ka dështuar, sepse janë bërë disa procese gjyqësore që e kanë nxjerrë fituese zonjën Hajrie dhe nuk e dim deri në ekzekutimin pse nuk thënë këto para, do ta diskutojmë më pas. Më bëj një profil të personit tjetër. Çfarë gjen ai pikërisht këtë lloj kategorie? Këta persona, në thonjë se gjen viktimat e veta, bëjnë skemën e vetë për të abuzuar në çdo lloj situate. Në rastin konkret zonja Hajrie dim se nuk ka pasardhës, njëkohësisht nuk ka bashkëshort, nuk ka mbështetje tjetër, ka të afërm të cilët gjithsesi se ta jetojnë me mbesën, po. Por këta persona të cilët mashtrojnë përgjithsisht, përpiqen të gjejnë pikat e dobta të një personi tjetër. Ndoshta ai afinitet që kanë pasur dyshimjet me njëra tjetrën, dyshojjet me njëra tjetrën, ndoshta ka hapur zemrën më shumë se ç'duhet ai. Është skema tipike që një person, domethënë, bën një plan në lidhje me viktimën, mënyra se si do abuzojë, mënyra se si do përdor mirëbesimin, sepse kemi gënjeshtën, po kemi dhe mashtrimin. Gënjeshtra s'ka lidhje shumë të ngushtë sepse mashtrimi është përdorje, e ka përdorur besimin e zonjës. Edhe pse zonja avokate i tha në ditën e sotme është pak e vështirë për të mirëbesuar dhe ne duam ta kuptojmë këtë pjesë, domethënë çfarë ka shtyr, por normal që është pjesa emocionale që e ka shtyr zonjën ti besoj. Mirë, më vonë do bë mbasi të rrëfehet zonja Hajrie në këtë studio, do bëjmë edhe një profil të personave që bien lehtësisht pre e këtyre profileve që ti përmende dhe që në gjuhën e përditshme mund të quhen mashtrues. Targetohen, pastaj nga mashtruesët. Targetohen. Për shembull, një mashtrues tipik, edhe ai ka disa tipare të profilit vet. Dhe këto mashtruesa për shembull dallojnë tek një person tjetër tiparet e vulnerabilitetit që kanë ata, të cilat i kanë të spikatura, edhe i godasin. Nuk drejtohen çdo lloj personi. Nuk drejtohen çdo lloj personi, po zgjedhin prerën e tyre, zgjedhin e tyre. Patjetër që janë se ekspert në këtë pjesë. Ju falenderoj vetëm për këtë moment të parë, për të ndihmuar zonjën Hajrie për treguar për jetën e saj. Zonja Hajrie në vitin 2000 i ke humbur bashortin. Këtu mori një tjetër rrjedh historia jote dhe jeta jote që ti ke tani. Përpara se të dalim te kjo jetë që ti ke tani, unë dua të flas pak për jetën tënde me bashortin. Sa vite keni qëndruar të martuar?
Po që kur jam martuar 88-a, 87-a nuk e mbaj mend. 87-88 je martuar me të deri në vitin 2000, apo jo? Plot vite të martuar, megjithatë nuk mundet të sillje në jetë një trashëgimtar. Sa e ke vuajtur vetë ti, por edhe çifti juaj këtë gjë? Po e diskutonim gjithnjë këtë. Të ndajshim në atë kohë ishte turp se ku të veja unë. Te vllai Doria Tenusja. E keni diskutuar që ndoshta atë mund të ndaheshet nga njëri tjetri? Jo, fare. E ndjeje ti si detyrim për ta lënë të lirë? Ndjeja unë. Po ndjeja se kisha një shok të mirë, punonte në tipografi ushtarake, atje. E kisha njëri shumë të mirë, përse talia me shpi, me katandi. Ta shi është edhe ajo që mos më zuri beduvaja ati që arrita deri këtu. Se kam jetuar jashtë mase. Shumë mirë. Pra, keni jetuar shumë mirë me bashortin tuaj, nuk keni sjellë në jetë një trashëgimtar? Jo, fare. Ti ke menduar që ta lihet të lirë, por nuk të ka lënë ai ty? Ka dashur kështu si ti je? A ju ka shkuar ndonjëherë në përmendje të Birsanit një fëmijë? Po kemi diskutuar na dy herë me atë Skënderi. Edhe çfarë ju stepi? Bëm ca letra, kemi bërë ca letra. Se ishte ajo kohën ati Ramizit. Po? Edhe nuk na u aprovua, nuk e di. Arsye mos aprovimit? Nuk e di se po mbas viteve 90, pse nuk... Jo, fare, jo. Nuk... Keni tentuar vetëm një herë? Vetëm. E lam këtë muhabet. Pasaj kemi kaluar mirë. S'kam pata ankesa, dhe një njërit e mi priste, mi përcilte, si tati dhe të miqë. Kishim shumë marrëveshje. Megjithatë, ju thatë, ndoshta ka qenë mallkimi i ti, që ti po vuan sot. Që po vuaj sot. Se s'mungon të në shtëpi asnjë gjë. Ju keni qëndruar shumë vite në Tiranë, edhe pse origjina juaj ishte nga Vlora, apo jo? Keni pas punë shumë të mirë të dy në Tiranë? Po, unë ka punuar në drejtoritë policisë, 22 vjetë. Ti ke punuar në drejtorinë e policisë 22 vite. Po mirë, si ka mundësi që ti arrit edhe të mashtroheshe? Ja, nuk e di edhe vetë se kuptoj. Riri në shtëpi edhe... Qa të them, nuk e di, e bëra këtë gabim. Sot e kësaj ditës më flasin as vëllezrit të dy. Pra ke humbur edhe familjen tënde, apo jo? Po në qoftë se vëllezrit të shifnin ditën e sotme, çfarë do t'i thoja? Qa do i thoshja? Të më përkrajnë, se s'më përkrajnë. Vëllezrit e tërë në Vlorë? Dhe nuk të përkrajnë? Jo. Po mirë, ti je dëmtuar nga ana financiare ekonomike vetë. Vëllezrit çfarë kishin në gjithë këtë vuajtje tënde? Të shtuan edhe një vuajtje tjetër. Pse? Pse të ndëshkojnë ata ty? Po ku e di unë? Ku ti je personi, ti nuk e dëmtuar njëri tjetër. Apo ata mendonin se mund të përfitonin? Unë kam thënë, unë e bëra një gabim e pranoj. Po të paktën më dilni një krah. Nuk duan, s'më dalin krah, se nuk na i dhe neve parat, thonë. Mirë, mos ndoshta kanë pretenduar vëllezrit e tu që të ishin ata trashëgimtarët e pasurisë tënde? Po dhe mas edhe ata. Ta kanë shprehur diçka të tillë? Apo duhet ndodhte ky incident për të kuptuar ti? Duhet të ndodhte kjo që të ma thoshin ata. Megjithatë, unë prapë nuk i eth poshtë se i kam vëllezër. Kur i ke takuar për herë të fundit? Po atje jam unë atë lagje jam bashkë. Kur ke komunikuar se ti thua vëllezërit nuk më flasin? Nuk më flasin. Tani që erdha tu, më thanë ku do shkosh, do vetë të marrë librezën e punës, i thash unë. Nuk të tregove që je në emision? Jo, nuk din gjë. Nuk din gjë? Jo, su kam thënë asë njeriut. Po mirë, ke disa fjalë zemre për vëllezërit, apo jo? Tashi qa do themë, s'kam qa të themë. Ata dhe më duan, më bëjnë. Po, që të kam vojtu, po voj me qupani deri të buke gojës. Vete a më njës drekën e darkën të Fatmi Luto. Ati vete a bukën edhe drekën edhe darkën. Sepse parat e tua... Para s'kam, se dhe atë 60.000 lek pension që merja unë, ma oqën. Se? Po sepse po bëj dokumentat e mija. Mirë, do dalim edhe në këtë problemin tjetër të zonjës Ajrie dhe ndalojmë pak pikërisht nga ardhja jote në Tiranë dhe vajtja jote në qytetin e Florës, apo jo? Si ishte ky shkëputje nga Tirana, ku qëndrove shumë vite, ku kishe familjen tënde, ku kishe atë punën kaq shumë të mirë tënde dhe në bashortit? E kisha punën shumë të mirë, punoja ku kishte nevoj më qonin, kaq vite, edhe natën kam punuar, më mernin, më binin me fugona, nuk qajem na puna, se kam patur shumë shoqëri të mirë, i falenderoj shumë. Edhe kur mora librezën pardje më thanë, që pse e ike, ku ishte arsyeja, unë i thash vetëmia i thash, kaq, nuk i thash gjë. Pra, arsyeja e shpërnguljes tënde nga Tirana në Vlorë ka qenë pikërisht vetëmia. Vetëmia. Asgjë.
Më ndihmoni, ndërmarrja më ka ndihmuar, me çdo gjë që halli kam patur më ka ndihmuar. Nuk e do të poshtë se. Mirë. Vajtja jote në Vlorë nuk ishte ajo pritshmëria dhe ti jo vetëm që je vetmuar tashmë, por madje ke pësuar edhe dëmin ekonomik. Po, ja kjo më shkatërroi komplet vetëm. Atëherë, flasim pak si rrodhën ngjarje. Ti bleve një shtëpi në qytetin e Vlorës, po? bleva. Flasim pak për këtë bleva banesë. të shtëpi, ndonjë afrom në 6-7 muaj, nuk më kujtohet dhe mirë se unë kam kaluar një krizë. Edhe tashi e bleva të shtëpi, e rregullova si që thash, edhe vinte kjo zonja më ka ardhur na 2-3 herë lartë, që njiheshim prej kohësh. Prej sa kohësh njiheshe? Që ku erdhi Nuse. Sa Që në vite? 60-ën. Që në vitin 1960 ju jeni njohur me këtë Po, zonë. ajo ka ardhur më vonë Nuse, e ka pritur Nuse, unë kam qenë e vogël, se jam 56-ta. Po? Nejse, ka patu një aull ajo, erdi në Tiranë këtu, me të ambasada greke, e ndihmova atje, e mbajta dhe në shtëpi, e bëra, iku kjo puna. Vajtëm në Vlorë, bleva këtë shtëpi në Vlorë, vinte kjo atje, mu qepë sa e shita këtë shtëpi, as parat e mia, si që thash, as parat e mia nuk Si tu qepë? Të flasim pak për këtë marrëveshje. Ju frekuentoheshit çdo ditë, ajo? I binte murit tënd dhe ti çdo ditë shkoje dhe pije kafe. Në pallat. Atëherë shkoje dhe pije kafe me zonjën. Jo, kafe nuk e pija te pallati, pija poshtë që mora shtëpi me qëra. Gjitur me këtë. Pasi morë shtëpinë me qëra. Atëherë si ta mbushim mendjen që ti të shisje shtëpinë? Që bëje, unë detyrova pastaj. Sa metra katror ishte shtëpia që 57 metra katror. 57 metra katror? Po pse të thoshte që çdo? Po çdo thosh ajo se kishte andin e lekëve ajo se s'kishte. Unë them si justifikoje ke ty, se tashmë është zbuluar se për çfarë. Po tash ja, kishte qëllimet e saj, derisa ja arriti qëllimit. Në atë kohë si të shpreheshe ty, në ato momente? Çdo më thosh ma çdo. Çdo, këtë vetëm më thosh ma çdo. Edhe unë e pranoj që kam bërë jo një gabim, po shumë që nuk më falet. Sot e kësaj dite unë ri rrugëve, të vija ai të më nxjerrë në shtëpia, ku do vete të ri. E shita shtëpinë, jodha parat 20 e ca milion në bankë. Lava na 2 borgje që kishja, më ngelën 13 milion e gjysmë në bankë. Mora vajta me një komshi në Itali, se thot ajo zonja që i kam dhënë lek, thot që ka iku në Itali, s'është e vërtet. Unë mas edhe gënjej, po vetëm pasaporta nuk gënjen, edhe vula dhe data nuk gënjen, janë verifikua në gjukat të tëra. Edhe vajta me një komshi në Itali, më tha mua, do vish me mua, tha se të ka gjetur vajza ime, tha një shok, tha. Edhe ajde shikoj, tha. Po miri, thash unë, dhemi. Vajta me lekët e mia, a i dërgoj të drejtën se nuk di të gënjej, për çfarë do gënjej, se unë i kam thënë këto fjalë, edhe në gjukat. Më dërgoj 400 euro, unë nuk i mora në dorë, i mori kjo zonja. Nejse nuk i kërkova llogari, se kishja. Mëri punët e saj ajo me ato para, edhe ikëm të dyja, unë kam dënju në Itali 4 ditë, edhe kam ardhur me lekët e mia, të gjitha. Bën një qik debate atje në Itali, kur vajtëm që na priti qupe e kësaj zonjës, edhe më tha që Signora Rita, se Rita më flasi. Sordi, tha, ose unë e kuptoj, por nuk flas do të shpre. Edhe kam dërguar, tha, 400 euro, ku e di unë. Si, thash unë va bene, tha, se unë nuk di të drejtën. Ram dakord, vjeni më thosh mua vemi në polici. Do bëja dhe të nuk të veja në polici, përse të shkatëroja dhe një familje. Unë zvajta për të shkatëroja familjen e asaj. E nejse, ikin, ri 4 ditë atje, ajo ndonjë tek e bia, unë kam ardhu vetëm. Na Italia. Vajta dhe tek djali Dajos babajt, më mori dhe aji 15 ditë, se u vjen kejk për mua dhe më morë, më dëgoj garancin, po prap me lekët e mia. Po prap në ato 20 milion shi. Sa arritëm pasaj, se dhe kam ngrënë, po që të blej një robë, as një gjë, këto të gjitha që kam blerë këtu në Tiranë, se më falë po shprejnë as një kanatjere nuk kam blerë. Që kur kam vajtu në Vlorë. Se s'më dele sapi të blej. Vajta dhe ati në një 15 ditë në Itali, po të djali Dajos, të Agin Farka.
Atje në Reggio Emilia, prap me lekët e mia vajta. Erdha në Italia, prura ca gjëra që më bëri dhurata jo, i ndava. Filloj konfidenca. E nese më fliste mua, na muri në mur. Se është pi përdhese të vogla. Edhe më thot mua, Rita thot ajde, thot të pim kafe. Një herë, 2 herë, kaloj 2 javë. Më thot mua, ti ke ato lekët në bangë, më thot mua, po do falimentoj banga. Si do falimentoj banga, i thashu. E nejse, faji im është që s'pyeta, këtë e pranoj, dhe mi në bangë. Më thonë ato qupat, pse ke ardhur a i rije? I them, ja do e që lekët se falimenton banga. Ato i u erdi shumë keq për mua se unë, para se t'i idhja lekët ati, e shtrova problemin. Folu me përgjesen. Erdi përgjesja, më thëriti në zyrë dhe vajta atje. Më thot mua, veprimet nuk pëjmë brënda ditës, do 2-3 ditë, tha. Do vishta apo 2 ditë, tha. Po pse do jeqësh lekët? U oth kjo zonja. Dhe tha, qari ke ti, tha, e ka motor, tha jo. Orgji, këshu është e gjitha. E ka motor, tha, dhe është e sëmur, tha, me kancer do të qoj në Tiranë, tha. I tha në ato qupat. Nuk e ti 200.000 lekë të qosh në Tiranë, aty s'foli kjo. Edhe unë isha ullu në stol, në bankë. E nejse, bërëm dhe primet ato, po u kardu shumë kejtë qupave. Unë do t'i ma njeri, thash atyre dhe prap, me këtë mëndi që t'i idhja prap në bankë. Se do pjus, thash edhe, do t'i edh prap. E kam bërë të gjithë vetë me kokën time, se as vëlezrit, yrja dilja të vëlezrit, flisja, aja, pia. E nejse i morëm lekët, i futi në çantë kjo, minushja. Edhe i mori, erdhëm na orizi, direkte në shpi, vajti në shpi. Da 13 milion e gjysëm, unë ka marrë 480.000 lekë. Se 20.000 lekë që në mbajtë në ato të bankës. 13 milion fiksi mbajti ajo në shpi. Se thash të pagoja qëran, thash unë e mos të trazoja ato që kishja, vogulinat, se i kisha... Zonja Irie, pse u bë kjo ndarje? Pra ti nga banka të rruqe 13 milion e 480.000 lekë. 480.000 lekë i more ti. 13 milion, pse nuk i more me vete, po duhet ja lije zonjës? Po se si mora, se si thash unë, i mbajun, tha që në mirë besim, mos ki frikë, tha, se që s'ke njeri, tha, edhe mos t'i vjedhin, tha, edhe na kjo. Me gjitha të, ja dhash, hajde. Erdi darka u erë, kam një mbesa aty, po ajo mbesa s'mëllin të apin. I them, kjo e kuptonte se kjo vinte për ditë e mua, ore minut. Kush do që vinte të mua, më thosh kjo. Pse erdi a i qa kishte? Po vini, thosh ja unë. Tashi unë nuk e apa këtë mua bet fare që i ka me që lekët dhe ja kam dhënë filankës. Fare. Bërë përsëri gabimin e dytë. Gabimi parë që i besove, të rruqe para, dhe bën gabimin e dytë dhe nuk i rrëfehesh në besës tënde. Po. Mbesa vëllai e kupton të një gjë të tillë, pse vin kjo gjithnjë kujdesohet për tyja. U së mura një natë edhe vajt ta isha me nder me të vjella. Uftova, se la gështir. Më qoj në spital. Atje, sa e morën vesh kunatat, erdhën me vrap. Kjo ndë një orë, i thashun, jepi 5.000 lekë doktorit, thashun, se do më bëj seruma në Vlorë. I ka dhe një 5.000 lekë doktorit vetëm. Një 5.000. I dhe i thashun, i dhash, tha. Sa i dhe 5.000. Unë tani do ik, i tha, kjo se erdhën kunatat, tha. Iku kjo, rofsh, i thashun, falemderit. Rja të natë unë të urgjenca. Më ndë një nato kunatat të urgjenca, edhe dola në mëngjes. Ditë tani, tha doktori, se je shumë, i tha më dha ilaçe. Ato ilaçe kushtonin se 30, se 50, po e dhe 50.000 lekë. Vinë kjo të nesme një themë, unë do m'japësh 50.000 lekë, se do marrë ilaçet. Mirë, tha, kjo i për vetë, kjo i për 50.000 lekë. E mirë, u bëra mirë unë ngrita. Kaloj një periudhë, i thash unë do m'japësh lekët, i thash unë, dhe kjo më fliste në amuri mua dhe i thosh ja unë që, ja erdha. Hajde më thosh mua, unë dhe me mendimi që të merja lekët. Ajo më thosh mua, si e do kafen ti, thosh, me qumësh apo këshu. Bëje si të duash, i thash unë, do me thënë, për momentin mua më prishesh mëndja, për të marrë lekët, të kërkoja lekët. E kuptova pasaj, po vinte vitiri,
dolëm të dyja në pazar. I thash asaj unë, qa do marrësh ti? Tha, unë do marrë një puldet, i thash, unë mora një puldet i unë 20.000 lek, a 25. Kam blerë dhe një tabaka e kam sot e kësaj dite atë tabaka, 1.500 lek, të fusja gjë të re për vit të ri. Qo bleu gjëra plot. Sa dhe të jemë si qoj në Itali, më falë për shpreja jo mbathje, jo kanatiere, të gjitha, mbushi trastat edhe gjera deti i qoje. E nese së ndjeva unë, se me 2 pensione kjo. Vete në shtëpi unë vina jo kunata më thot mua, qa bledhe ti? Ja, i thash unë bleva këtë pullën e deti dhe këtë tabaka, 1.500 lek. E kam dhe sot e kësaj dite atë tabaka. Kaloj dhe vitiri, e bëm dhe vitineri, mirë. Vete ati i them, mo i zonjë i thash, unë dua ato lekë do mi apësh, i thash, unë bëjmë. Sa ko kishtë kaluar zonja Irie, se po themi shumë detaje të jetës tuaj, ndoshta dhe të komunikimit? 6 muaj nuk mbaj mend, 6 muaj. Gjatë këtyre 6 muajve, sa herë i ke kërkuar parat dhe zonja nuk t'i ktheu? Unë veja ati dhe nuk më përgjigjesh kjo. I thoshja... Në këtu 6 muaj, sa herë ja kërkove? Gjithinja kërkova. Po si ishte përgjigje nga ana tjetër? Ajo nuk më përgjigjesh mua, jo ka vdeku filani, më thosh, jo ka vdeku filani. I thoshja të shoqi, to shpëtimi, i thoshja. Ku është filan për emrin e asaj minushja? Së është këtu, thoshja, i ka vdeku filan. Ka imi kur të vi, thoshja unë, e dua unë. Vajti 3-4 erë kjo mua bet. Sa rita, pasaj ka pa Po në këtu 6 muaj ju po të rgoni që dilnit, bonit psonisjen bashkë, bonit pazarin bashkë. Nuk të gja unë vetëm për vitëri dola me atë. Në treg. Po kur dole për pazar që arrite ta shikoje minushen, sa ju 6 muaj nuk u shmang të? Jo. Po, i kërkoje këto 6 muaj parat? Se nuk ti jepte, qarë justifikimin zirte? Po të kërkoja lekët, ajo më thosh mua, me se do ka them. Me që më shapo me këshu. Në basi konsumuje ka... E umbja më ndjen, e umbja. Nuk e di. Me gjitha të, kur e kuptove dhe ajo... Kur e kuptova, pasaj thashun kjo, thash ku pash dhe trasta tu që do vente nipi në Itali, aty dyshova. Edhe vete pas 3 ditve unë, i themon, filan ki themun në mja për që i ka to lekës më duen. Më thot mua, ti i ke marë, thot. Qa thua ti më i thashun? Sa ka marë unë, i thash, ajde bëjmë logari. Aty pasaj, e pa që 1-2-3 flisja unë nuk më përgjigjesh. Takova të shoqin, i them ati, dua atë. Nuk është këtu, thoshaj, ka iku në vaki, thoshe ka vdekur filanka. E lash këtë muabet. Pra përgjigja e zonjës ishe që ti kishe tërhequr këto para që e kishe dhënë në mirë besim dhe 13 milion ishin argjuar në këto 6 muaj. Me gjitha të, gjithmonë shmangja të bëri dhe të detyroj... Edhe u detyrova vetë të plotfuqish milagjes. Mirë, e ke kaluar denoncimin në polici, ndalojmë këtu zonja Irie, kemi një hapësirë të shkurtë publicitare dhe rikthejmë me njerë në studio. Miqtë e mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejt për drejt, ashtu si që shikoni edhe nga plani madh i regjis, jemi pikërisht në një diskutim midis panelit të profesionistëve dhe personazheve siç ndodh gjatë hapësirave publicitare. Shumë gjëra thuhen edhe në prapasken, shumë gjëra thuhen edhe gjatë hapësirës publicitare. Zonja ka kaluar një shok të rënd emocional edhe psikologjik. Ajo po tregon me shumë detaje në fakt atë çfarë ka ndodhur në jetën e saj, ka humbur pasurinë me të cilën ajo do pleqëronte veten e saj, duke qenë se bashorti ka vdekur dhe nuk ka trashëgimtar, nuk ka fëmijë dhe nuk e njoh kurrë mëmsin. Ndërkohë zonja Irie, kur e peqë repre mashtrimit, kur e peqë me paratë e tua u rrit mirëqenia në familjen e fqinjës tënde për shkak të pazareve që ajo bënte për fund viti me paratë e tua, aty vendose të shkojë tek i plotfuqishmi, më pas në polici, çështja ka kaluar në prokurori, ti po ndjek çështjen penale, por ndërkohë krahasimisht me penalen duhet jetë edhe ajo civilja për të kthyer paratë. Kanë kaluar disa procese gjyqësore për cilën unë do t'i jap fjalën edhe avokate zonja Margarita Kola për të kuptuar më shumë se çfarë ka ndodhur. Kur shkuat dhe denoncuat në polici, ju keni bërë dhe një ballafaqim, me sa di unë, dhe në dieni të këtij ballafaqimi ka qenë edhe prokuroria. Çfarë ndodhi në këtë ballafaqim? Arriti ajo të prafqinja të pohonte që ju kishte marrë para dhe nuk i kishte kthyer kurrë ato para? Jo, neve kemi bërë ballafaqimin edhe në polici gjyqësore dhe të prokuroria. Ajo vetëm ngret temën që i ka ngrënë, thot. Nuk thot gjë. E ka pranuar që i ka marrë dhe po thot vetëm se i ka ngrënë. Sa kam ngrënë unë? Ja kam ngrënë 3, ja kam ngrënë 5. Po të tjerat ku janë? Ja këtë.
Pa nuk më duhet mua se qa ka jo, se qa... Por në të gjitha proceset që shikojmë neve që në tryezën e zonjës Kola janë të gjitha shkresurinat ligjore mbi cilat ne aty do bazohemi, ju e keni fituar gjyqin, por 13 milion asnjëherë nuk ka mbritur në dorën tuaj. Pse? As një 5 lekë, jo 13 milion, nuk e di gjukata. Unë nuk di gjë. Unë vete në gjyq, ajo nuk paraqitet fare, as njerë në gjyq. Vete atje, i them unë po, filan ka pse zvjen, ka avokate, mbron avokati, thot. Mirë. Mirë, për ta shpjeguar procesin dhe të gjitha ato vendime gjykata, shumë vendime gjykata, zonja Kola, ne do kemi zonjën Gjoana Selmana, e cila është përfaqësuesja ligjore e zonjës në fjalë. Megjithatë, ajo ka pranuar që i ka marrë 13 milion lekë të vjetra. Por ti ka dhënë gradualisht, pjesë, apo jo? Jo, thot vetëm i ka ngrënë. I ka ngrënë, thot. Si ke ngrënë? Ajo e di. Në ato 13 milion mua, ajo më ka dhënë vetëm 3 milion e 600. Asgjë tjetër. Edhe prap, unë i kam bërë tolerant shumë. Edhe prap, ajo. Edhe pse ju i keni fituar të gjitha proceset, keni dalë fituese në për këto procese, gjykata ka detyruar që ajo të të kthej parat pse nuk kthehen? Nuk e di. Nuk e di. Ti ke ndërpresh çdo lloj komunikimi me zonjën? Po, unë s'flas fare me ato, fare. Po si justifikohet zonja? Nuk e di. Teksa është e detyruar të t'i kthej parat? Nuk thot ajo thot i ka ngrënë, thot. Qa ka ngrënë unë? Në një gjyq që bëm tani në fund neve, thoshte që ka ble tokë. U vërtetua ndonjëherë blerja tokës? Po, ajo gjyqta ja rëzoj. Se unë s'kam tokë, unë kur e blej tokën duhen dokumentat. Ku e kam ble tokën me emra? Thoshte për juve që keni bler tokë, po kishte bler ajo vetë? Jo, thot për mua ka ble tokë. 6 milion. Ku e kam bler unë te filani? Mirë, në qoftë se vetë zonja të ndiqte ditën e sotme, çfarë do t'i thojë? Unë do t'i them të më kthej lekët, asgjë nuk dua. Sa kohë kanë kaluar nga momenti që ajo t'i ka marrë? Po e di unë sa kohë ka. Po bën 4 vjetë. 4 vite. Për këto 4 vite kërkon edhe një... Po, kërkoj përqindjen. Kërkon përqindjen e mbajtjes së këtyre parave në forcë. Këtyre lekëve unë dua t'i mi kthej zonja. Mirë. Zonja Kola, jemi në një ngërç ligjor për cilën unë të jap fjalën. Nuk e di se sa do ta doje ti të ishte edhe kolegja jote e cila është përfaqësuese e zonjës. Në fakt, gazetarja ka folur gjatë gjithë ditës së sotme me Gjoanën, e cila ka pohuar që ndryshe nga marrëdhëniet avokat-klient, ajo në këmbim të shërbimit që kanë bërë zonjës nuk i ka marrë absolutisht asnjë lekë. Edhe për këtë gjë, ajo e ka fituar, sepse ndodh ndonjëherë që e merr përsipër një proces, ndoshta edhe pa këmbimin e parave, por e humbet atë. Zonja ka luftuar kaq tepër, zonja Gjoana, sa e ka nxjerr fituese. Në çfarë ngërçi ligjor jemi ne, saqë nuk kemi ekzekutimin e këtyre vendimeve të gjykatës. Çështja me sa duket është në gjykatën e apelit. Dhe këtu ka një shpjegim që ndoshta zonja Gjoana do të na japi pak më vonë. Unë do doja të dija marrëdhënien juridike të këtyre dy zonjave. Tani s'pari një herë këtu kemi dy procese që kanë ecur paralelisht. Kemi një proces penal që është bërë një kallëzim në prokurori dhe në kallëzimin në prokurori është kërkuar që zonja e cila ka marrë lekë të procedohet për veprën penale të mashtrimit. Prokuroria ka vendosur në fillim mos fillimin e procedimit. Është ky lloj vendimi prokurorisë është ankimuar, gjykata e ka rrëzuar vendimin e prokurorisë dhe i ka thënë fillo procedimin sepse ka element veprës penale të mashtrimit. Ka filluar prokuroria me procedimin penal, ka dalë me një vendim tjetër që e pushon procedimin penal. Më falë, dhe këtë kam bërë unë kërkesë, zonë, më falë. Po, nuk ka rëndësi kush e ka bërë, po shpjegoj rrjedhën logjike çfarë ka ndodhur me penalen dhe me procesin civil. Dhe në momentin që prokuroria ka dalë me një vendim mos për pushimin e procedimit penal, që është diçka tjetër nga mos fillimi i procedimit, është bërë një ankimim në gjykatë. Gjykata e ka rrëzuar ankimimin e dytë që ka të bëjë me mos fillimin e procedimit penal dhe zonja ka ankimuar për në apel, pikërisht jam akoma në linjën e procesit penal, pikërisht për të rrëzuar këtë vendim të gjykatës e cila e ka vendosur ta mbështesi vendimin e prokurorisë për pushimin e procedimit penal. Atëherë, zonja Kola, do doja me kuptimin tënd, e kërkon kolegen apo është e qartë situata ligjore? Deri në këtë moment është e qartë, po ajo mund të ndërhyjë në një moment të mëvonshëm kur mund të bëjmë disa pyetje. Jo, në lidhje telefonike. Mund t'i bëjmë sqarimet tashmë me zonjën Gjoana Selmanaj, e cila është përfaqësuese ligjore e zonjës që kemi të ftuar në këtë studio. Po ka edhe një proces civil që është fituar.
Përshëndetje. Në ratë partë falenderoj që pranove ftesën e emisionit Me Zemër të Hapur, edhe pse ne donim të kishim palën tjetër, nuk kemi arritur të kontaktojmë as me avokatin mbrojtës të palës tjetër, as me vetë zonjën në fjalë. Gjithsesi, ju jeni në brëndësi, sepse keni ndihmuar shumë zonjën Ajrie që kam të ftuar në këtë studio, madje ke dalë edhe për te detyrës tënde si profesioniste, avokate private, pas një lloj detyrimi financiar, e keni mbrojtur dhe e keni fituar. Ju lumt për këtë gjë, sepse të rrallë janë avokatët që e kryen një veprim të tillë. Megjithatë, do doja një mendim tëndin në lidhje me të gjitha proceset për të ndihmuar kolegen tuaj zonjën Kola në këtë studio, mbasi zonja Ajrie po tregon vetëm anën e saj emocionale se çfarë ka kaluar me komshien dhe se si ja ka marrë parat. Por ju e keni ndjekur në rrugë ligjore. Më flisni shkurtimisht për këto procese. Në ratë të parë, ju falenderoj për mundësin që më dhatë të shprehem në lidhje me rastin konkret, por në përgjithësi dhe për një lloj themi praktike ose një shpestie që kanë raste të tilla në realitetin tonë. Në lidhje me rastin konkret me zonjën Ajrie, mund të them që impenjimi nuk ka qenë i lehtë, ose le të themi me një garanci 100% ashtu siç rezultoi në fund, sepse nga vetë natyra e konfliktit që ka pasur ndërmjet palëve, nëse do ta thosha në terma ligjore, hyn le të themi tek ato marrëdhënie kontraktuale, të cilat nuk rregullohen në mënyrë specifike ose në mënyrë formale, por rregullohen duke përfshirë mirëbesimin ndërmjet palëve, siç është në rastin konkret, bona fede siç e parashikon gjithashtu dhe ligji. Dhe për sa i përket le të themi çështjes së provushmërisë në një proces gjyqësor, le të themi që garancitë për të arritur le të themi maksimumin, siç është ka ndodhur në rastin konkret, nuk janë gjithnjë të larta. Për sa i përket procesit penal, unë nuk është se kam qenë në hapat e parë të tij, ashtu siç besoj është sqaruar dhe në studio, kemi është iniciuar një kallëzim. Prokuroria ka proceduar më pas me mosfillimin e tij, është ankimuar, është rikthyer përsëri dhe është vendosur nga prokurorisë pushimi i çështjes, është ankimuar përsëri, është vendosur nga gjykata në mënyrë definitive mospranimi i ankimit. Dhe këtë çështje po e vazhdojmë në gjykatën e apelit. Gjithsesi, ajo që më themi u ezauruar gjatë procesit penal ishte konstatimi, le të themi, disa fakteve dhe rrethanave të cilat mua si mbrojtës, si avokate e zonjës Ajrie, më ka ndihmuar për të iniciuar një proces tjetër civil, i cili është orientuar le të themi dhe nga vetë organi akuzës në momentin e mos fillimit të procedimit, duke qenë se ky konflikt arsjetohet ka një natyrë civile. Këto fakte, le të themi në një farë mënyrë më ndihmuan, më dhanë një orientim të qartë për të bërë le të themi dhe për të jarë në ndihmë për finalizuar atë qëllimin e përbashkët që kanë pasur. Zonja Selmana, në çfarë faze ligjore jemi në këto momente që po diskutojmë në studion e emisionit tonë? Tani, aktualisht, unë procesin civil e kam përfunduar me sukses në gjykatën e shkallës së parë. Kemi arritur të fitojmë detyrimin nga objekti normalisht i konfliktit ka qenë detyrimi i kthimit të shumës në vlerën 8 milion lekë. 8 milion lekë, ndalojmë ke shumë, atë lutem. 8 milion lekë. Se jo 13 milion, po 8 milion. Por sepse nga vetë fashikulli i gjykimit normalisht që janë pranuar, domethënë nga të dyja palët që ka pasur dhe speza dhe nga ana e klientes time, të cilat janë konfirmuar. Janë konfirmuar të cilat janë shpeza që vetë dhe zonja Ajrie i ka marrë. Domethënë nuk është se flasim për një detyrim bazë. Ka pasur një lloj shpenzimi. Po një lloj shpenzimi, ky nuk është mund ta quajmë domethënë detyrim tamam principal, por është kontuar. Dhe detyrimi final që ne kemi kërkuar nga pala e paditur ka qenë në vlerën 8 milion lekë. Po interesin gjatë këtyre viteve që është mbajtur në mënyrë të padrejtë 13 milion lekë të vjetra, keni kërkuar interes? Ne realisht objekti i padis ka qenë jo vetëm detyrimi i kthimit të shumës, por dhe shpërblimi i dëmit pasuror dhe jo pasuror. Por normalisht marrja e iniciative të tillë, një impenjim të tillë kërkon një kohë nga pikpamja ligjore, kërkon marrjen e ekspertëve dhe kjo normalisht gjithashtu. Zonja Selmana, nga 13 milion është kërkuar për shkak të shpenzimeve vetëm 8 milion. Të lutem, mund të më thuash? Shpenzimet që ka bërë vetë. Po pra, këto 5 milion në çfarë rafati kohor janë shpenzuar? Gjatë gjitha periudhave, Kush i ka bërë këto për llogaritje të shpenzimeve?
Për llogaritjen e shpenzimeve kush e ka bërë? Këto për llogaritje kanë arritur nga vetë heqimi që ka bërë organi akuzës, normalisht bazuar në thënjet e pojime që kanë bërë palët me njëra tjetrën. Do me të vetë palët janë dakord që të paktën nga Zusja është dakord dhe klientja ime Ajrie Puçi që ka marrë shuma. Ka marrë shuma dhe ka marrë 5 milion lek ka harxuar në vlerat të caktuara? Po, por në periudhë të caktuara kohore. Dhe përfundimisht, si që akordova dhe me vetë klientën time, vlera totale përfundimtare që do t'i kërkonim do ishte në vend në 8 milion. Mirë, ka qenë dakordësia edhe zonjës Ajrie që kam në këtë studio, nuk e di kolegja juaj zonja Kola nëse ka pyetje të drejtë për drejta për t'i dhënë një orientim sa më saktë dhe të gjithë së bashku të shkojmë në rrugën e dur. Po, Margarita, nderuara kolege, një pyetje kisha, është ankimuar nga pala kundërshtare vendimi civil i gjykatës Vlorë? Po, ka ankimuar dhe vendimi civil. Është ankimuar, ka dalë data, apo s'ka dalë akoma datë gjykimi? Akoma, jo, për shkak të ngarkesës së gjykatës, normalisht këto çështje zgjastin. Pse kanë apeluar, nuk janë dakord me çfarë nga vendimi i gjykatës së shkallës parë? Pse kanë apeluar, kush është objekti i tyre? Në lidhje me shkaqet e ankimit, normalisht me sa janë vënë në zjenin në njoftimi që më është bërë, ka të bëjë dhe me gjithë vendimi që është ankimuar në dispozitivin e gjykatës. Ata nuk e pranojnë absolutisht faktin që është marrë në dorëzim dhe rrethon kjo shumë dhe vlera që duhet të kthehen është 8 milion lek. Shikoj një lloj disstandardi të palës së paditur, Po pra, po punon me disa standarde, po. Si gjatë hetimeve, normalisht kanë ndodhur në procesin civil. Ata ka qenë mohues që në momentin e parë, që në procesin penal thoni ju, por janë kundërshtues edhe në këtë civil. Unë të falen, po, mos u largo, po. Më falen nderuara kolege, ju keni paraqitur kundër ankimit të palës kundërshtare? Po. Edhe ju keni bërë kundër ankimim? Po, kemi bërë dhe në Ku qëndron thelbi kundër ankimimit që është bërë nga ana juaj? Kërkoni një shumë më të madhe të kthehet apo kërkoni përfshirjen e dëmit, domethënë ku qëndron? Në lidhje me çfarë pjese të vendimit që ka dhënë gjykata shkallës parë? Jo, më fali, ne nuk kemi bërë kundër ankimim. S'keni bërë, okay. Jo, nuk kemi bërë kundër ankimim në lidhje me këtë çështje. Për çështjen civile, jo. Për çështjen penale, po. Për çështjen penale, po, unë kam... I kemi të gjitha në tryezë dhe do të shfletojmë një nga një. Ankimim, faleminderit nderuar. Faleminderit zonja Selmanaj, vetëm duam bashkëpunimin tuaj që edhe kolegu juaj i palës kundërshtare të ishte në këtë transmetim të drejtë për drejtë ditën e sotme. Faleminderit edhe një herë dhe suksese në punën tuaj. Ndërkohë, zonja Kola, jemi pikërisht në komentin që ju po i bëni kësaj çështje, duke qenë se ti ke edhe licencën e avokatës dhe atë të ndërmjetësit. Unë nuk e kuptoj në të tilla raste, duke qenë se prokuroria dhe në procesin penal ti ke dalë fajtor. Atëherë, pse nuk nisin negociata për një ndërmjetësim? Në të tilla raste, ku shpenzohet më pak, palët bien dakord. E para një herë që ne akoma ligji jon mbi ndërmjetësimin është një ligj modest. Thjesht ka njohur që ndërmjetësimi mund kryet, por nuk e kemi akoma të detyrueshëm, siç e kanë disa legjislacione të vendeve të tjera, që një kategori e caktuar çështjes duhet shkojmë patjetër në ndërmjetësim dhe në rast se nuk gjendet zgjidhja mund kalojnë në gjykatë. Pra nuk e kemi akoma legjislacionin taksativ në këtë drejtim. Për mua çështje të tilla duhet kalojnë në ndërmjetësim sepse në fundit edhe gjatë hetimit gjyqësor në çështje të tilla kur nuk janë të rregulluar në mënyrë kontraktuale, do të thotë që nuk ka një kontratë e cila merr forcën e ligjit, ato patjetër do rregullohen gjatë hetimit gjyqësor të dhash kaq më dhe kaq me provim dhe me dhënia provash, që janë pjesë e provueshmërisë në gjykatë. Dhe për mua do të ishte shumë mirë që ky proces të kalonte në ndërmjetësim, por kjo tek ne tani për momentin sipas legjislacionit priten ndryshime në legjislacion, lihet në dëshirën e palëve. Nëse palët kanë dëshirë të ulen dhe të negociojnë ose jo. Nëse palët nuk kanë dëshirë, qoftë njëra palë nuk shpreh dëshirë, atëherë nuk mund zgjidhet me ndërmjetësim. Ju e shpjeguar nga ana ligjore si atë penale si civile zonja Selmanaj. Tani nga pikpamja e zgjidhjes, ku do shkojmë? Jo, përpara se dalim tek zgjidhja. Nga pikpamja teknike burare që ju e pyetët kolegen tuaj për kundër ankimimin. Të lutem, pse duhej bër ky hap? Zonja Selmanaj nuk e kishte bërë. Po. E kishte bërë këtë gjë, po e kishte praktikuar në procesin penal dhe jo në atë civil. Pse duhej? Kundër ankimimin nuk është i detyrueshëm.
por kundër Po është një lëvizje teknike që e përdorni ju. Pse duhet ndodhë në këtë rast? Është një lëvizje teknike sepse nëse pala tjetër bën një ankimim, ju e lexon pala kundërshtare ankimimin e palës që ka bërë ankimimin, dhe shikon që mënyra se si ai ka dashur të rrëzojë dhe të ankimoj vendimin e shkallës parë që ka qenë në favor të shkallës tjetër, mund ta godasësh dhe ti bësh një paraprit sepse gjykata e apelit do ta shohë dosjen dhe ti e vë gjykatën përpara argumentit që ajo të marrë në konsiderat dhe tjetë përgatitur në seancë gjyqësore dhe për argumentin që jep ti. Kjo është e para. E dyta është dhe fakti që mundet që edhe pse vendimi që është marrë nga shkalla e parë ka qenë në favorin tënd, por ti ke dashur diçka më tepër, dhe pse ta ka dhënë ty të drejtë ka pranuar kërkesë padin tënde, por ti nga ana tjetër ke pretenduar një dëm më të madh, siç nuk është shprehur këtu dëmi për shembull, mund të bësh kundër ankimim dhe del në pozicion të barabartë me palën ankimuese. Pra dhe ai po i kërkon gjykatës apelit diçka, po dhe ti po i kërkon gjykatës apelit. Dhe ti e von, edhe pse po ta ngresh në parashkrime gjatë seancës së apelit, gjykata apelit mund thoj shumë mirë në bazë ligjit procedurial që ti nuk e ke ankimuar këtë pjesë, nuk e bërë kundër ankimim për këtë pjesë dhe unë në parashtrime këtë nuk ta pranoj. Më ka ndodhur mua në disa raste dhe gjykata ka pas të drejtë sepse kur nuk e ke kundër ankimuar, atëherë unë nuk mund të shprehem për diçka për cilën ti nuk e ke kërkuar. Pra, gjykata është pari në bazë në jurisprudencë, gjykata shprehet për çfarë kërkon. Përpara se dalim tek zgjidhja, dua edhe diçka të fundit sepse në këtë studio nuk mund të lejohet të dëgjohet vetëm njëra palë dhe mos dëgjohet pala tjetër. Përpjekjet tona kanë qenë maksimale për të gjetur numrin e zonjës dhe për të komunikuar, ndërkohë që fatkeqësisht ne jemi lidhur dhe kemi në dispozicion numrin e avokatit të mbrojtës, i cili e ka të padisponueshëm. Në këto momente është e drejta e tij të fliste përballë zonjës apo edhe e drejta e klientes së tij për të qenë përballë zonjës. Megjithatë, unë dua dhe zërin e palës tjetër nëpërmjet gjykatës, nëpërmjet atyre dokumentave që dalin në rrugë institucionale. Pse quhet fajtore pala tjetër? Për gjithë ata që po ndjekin, që thonë, pse dëgjon njërin palë dhe pse i quan, jo ne, por i quan gjykata fituese. Pse pala tjetër ka gabuar? Pse është quajtur fajtore? Gjykata për mendimin tim, domethënë me sa lexova unë vendimin, unë nuk kam fashikull të provave, po shikoj çfarë ka përmendur gjykata këtu. Gjykata është bazuar në dy momente kryesore, si që shikoj dhe si që ka interpretuar. Së pari njërë e ka vendosur marrëdhënie në kushte keqbesimi nga ana e zonjës, pra zonja e cila ka marrë lekët ka pasur një plan të keq në kokë, nëse e përkthejmë keqbesimin kështu, dhe ka pasur një qëllim që ja ka marrë lekët që në krye të herë zonja. Ndërsa zonja ka qenë në kushte mirëbesimi dhe duke qenë që nuk është marrëdhënie kontraktuale e rregulluar me një kontratë, është bazuar në provat që kanë paraqitur palët dhe ka marrë parasysh edhe indicion ose treguesin që ka dhënë prokuroria, e cila ka thënë, po, në kallëzimet e mia pala e ka pranuar që i ka marrë këto lekë, por unë nuk mund ta ndjek për këtë sepse ajo nuk ka bërë mashtrim, ka thënë prokuroria, por e ka pranuar shumën. Është çështje që zgjidhet pra është një çështje që ka pranuar vetë zonja, edhe sot nëse do ta kishim në lidhje telefonike do pohonte. Dhe gjykata ka marrë parasysh dëshminë që ka dhënë pala, që ka thënë unë këto para i kam marrë. Dhe kjo ka qenë një provë që gjykata e ka marrë parasysh, sepse për te diskutimeve që bëjmë ne në sensin e të drejtës zakonore ose morale që kemi vendosur në shoqëri, gjykata është e ftohtë do që ti ta provosh pretendimin për cilën është provuar fajësia. Dy momentet kryesore. Kush janë dy momentet? Ka qenë dëshmia që ka dhënë zonja në prokurori dhe ka qenë fakti që zonja ka qenë në kushtet e keqbesimit, sepse ja mori lekët që në fillim dhe pastaj e zvarriti këtë në një kohë që i kishte premtuar që do t'ja jepte lekët. Dhe nga ana tjetër ka provuar që zonja ka marrë vetëm një pjesë të parave dhe është shprehur për një pjesë të caktuar. Dhe nuk është marrë me pjesën tjetër të pjesës së dëmshpërblimit. Mendoj që kjo duhet ishte pjesë e pasgjithshme e objektit të padis, sepse nuk mund të kërkojmë një detyrim kur ai detyrim na është mohuar, nuk është plotësuar nga pala tjetër dhe kjo në mënyrë taksative nga ligji shoqërohet edhe me dëmin e shkaktuar, sepse ti jo vetëm i ke mbajtur lekët, po më ke shkaktuar dhe një dëm. Kjo me sa kuptova, dhe këtu po bëj avokatin e djallit, e nën kuptova nga çfarë tha kolegja ime, por nuk e di se sa e vërtet është kjo, ndoshta ka ndodhur për arsyet sepse procesi jon gjyqësor në rastet e shkaktime e kërkimit të dëmeve kërkon patjetër që o të shprehet pala për dëmin e shkaktuar dhe të vendosi një shifër dhe në
bazuar në ligj ti duhet paguash 3% e padis nëse shpres për një shumë të caktuar dhe ndoshta zonja nuk i ka pasur në dispozicion këto para, ose kërkon thirrjen e një eksperti kontabël në sallën e gjyqit, i cili të verifikojë dhe të masis shumën e dëmtimit, dhe në këtë rast i përket legjislacioni jonë, ndryshe nga shumë legjislacione tjera, nuk e pagon gjykata ekspertin, po e pagon individi i cili ka vënë në lëvizje gjykatën. Dhe ndoshta për shkak se zonja nuk i ka pasur këto lek në dispozicion, atëherë nuk ka mundur ta vëjë në lëvizje gjykatën edhe për këtë pjesën e dëmit. Kush duhet jetë zgjidhja përfundimtare? Më e rëndësishmja që, do më thëmë, përse vim në këtë emision dhe përse ju jeni në këtë emision, po përse dhe duhet ta dëgjojnë telespektatorët, është si do të jetë zgjidhja e këtij problemi. Jo më kot unë e pyeta avokaten e cila ka ndjekur çështjen, a është apeluar nga pala kundërshtare? Dhe më tha që është apeluar. Përderisa çështja është në apel, atëherë nuk është vendimi formës së prerë. Në kushtet e mungesës së një vendimi të formës së prerë, zyrat zyrat përmbarimore të cilat merren me ekzekutimin e vendimeve nuk veprojnë sepse vendimi nuk ka formë të prerë. Dhe jam shumë e bindur që ju nuk i jeni drejtuar zyrave përmbarimore, po dhe sikur të ishi drejtuar zyrave përmbarimore, shumica e zyrave përmbarimore do t'ju thoshin të presin vendimin e apelit, të marrin formë të prerë dhe pastaj ta ekzekutojnë vendimin. Dhe në momentin që ky vendim do marrë formë të prerë, që unë me arsyotimin që ka bërë gjykata e shkallës parë mendoj që apeli do lej të njëjtin vendim, dhe nëse ky vendim do t'jetë në favorin tuaj, ju sipas ligjit i drejtojnë një zyre përmbarimore dhe është përgjegjësia e zyrës përmbarimore, në rastin tuaj që s'keni të ardhura, do t'i drejtojni zyrës përmbarimore shtetërore. Këtë ta dëgjojnë edhe telespektatorët, se shumë nga telespektatorët thonë, mire fitova gjyqin, po s'kam ku t'i marr lekët se s'pagoj do të përmbarusin. Pra, për kategoritë të caktuara si puna juaj, shteti i mbron dhe i drejtohesh zyrave përmbarimore pa pagesë, me pagesë minimale, shtetërore të cilat ekzekutojnë vendimin. Se si nxjerrin dhe i vjelin ato parat, është problemi tyre i cili përcaktohet nga ligji dhe rregullohet nga ligji. Pra, për të rregulluar e gjithë çështja dhe paratë të shkojnë tek zonja, duhet presim vetëm këtë vendimin e formës së prerë gjykatës apelit. Që është një gjë e cila vlen për të diskutuar shumë dhe që duhet ndryshohet automatikisht sepse cënon të drejtën për të marrë proces ligjor dhe për të nështruar një gjykimi ligjor. Gjykatat e apelit e kanë bërë traditë tek ne dhe kjo është e patolerueshme, shumë e kritikueshme, nuk lajmërojnë për gjyqet që zhvillohen në apel. Duhet personat vetë të ndjekin datat se kur i del data e apelit. Dhe kjo për rastet e njerëzve që s'janë të mirë informuar, po njerëzve që kanë handicap, që kanë paftësi fizike që janë lartë, është shumë e vështirë sepse ata nuk e marrin vesh që janë në gjyq dhe si rezultat vepron gjykata, zhvillon seancën në mungesë dhe ty të është mohuar e drejta e të folurit në proces. Prandaj, shkojnë ndiqet se ka shumë gjasa që dhe mund të dali data e gjyqit, dhe po se ndoqi një avokat ose ta ndjekni ju vetë. Sa duket zonja Selmana ishte shumë e përkujdesur në lidhje me këtë çështje. Duke qenë se tha data nuk ka dalë. Këtë e them për kujdes edhe të gjithë telespektatorëve që ta dinë që gjykatat e apelit nuk i lajmërojnë, duhet të ndjekin datën vetë. Faleminderit zonja Kola për të kaluar tek Katarina Mullallë, tek psikologja jonë. Zonja Kola ka folur pafund. Imagjino thjesht një mirëbesim, ajo konsumimi i kafes, se si e do kafen me qumësh apo pa qumësh, të ka çuar në gjithë të vorbull dhe në gjithë këtë situatë për cilën ne folëm pafund dhe pafundit të nesotme. Sa kishte zonja për të folur, por që ky ishte minutazhi i emisionit. Do doja të dija këshillat si psikologe për mirëbesimin dhe keqbesimin. Kush do jenë nga ana Katerinës? Çfarë duhet kenë parasysh disa rregulla morale, sepse për te atyre morale kalojnë pastaj edhe në ato ligjore, pasojat. Atëre, te ky rast, pak a shumë kemi të bëjmë edhe me, le të përmendim bullizmin këtu, sepse nga ana tjetër mendoj që zonja, e cila ka abuzuar, ka mashtruar, ka përdorur disa ofendime në lidhje me zonjën Hajrie, të tipit që nuk është aftë ose në mënyrë indirekte. E kam parë të rasti kur sapo kanë pike para ajo kam këmbgulur për të marrë lekët dhe kisha një pyetje gjatë emisionit për zonjën. Se si nuk e dyshuar asnjë moment të vetëm kur ajo këmbgulte vazhdimisht që ti të rishje lekët, një dyshim
sa do i vogël. Para prak, përpara se ti të riqe lekët dhe të jepi asaj. Nuk dyshova asnjëherë? Nuk dyshova, se ajo më thosh Arsyeja që dyshon. Më thoshte mos ki merak se i ke këtu. Unë nuk ti prish lekët, thosh. Këtë më thoshte gjithnjë. Atëre, zonja, në këtë mënyrë, përveç se ajo ka mashtruar, shikojmë një personalitet patologjik të zonjës që e cila ka abuzuar me zonjën Ahirjes, pse nuk e di dhe emrin për ta përmendur. Ahirje. Emrin e zonjës nuk ka rëndësi, po. Shikojmë një profil të një individi patologjik, jo vetëm sepse ka mashtruar, por në një farë mënyrë ka dashur ta ndjejë veten lider. Ka udhëhequr zonjën, ka marrë vendime në lidhje me zonjën, sikur ajo të ishte një person me probleme të shëndetit mendor, dhe kjo më duket jashtëzakonisht e ulët për një person. Nuk e di se si mund të reagoj, nuk e di domethënë se sa mbështetje mund të gjej nga vëllezërit apo nga personat e tjerë, por më duket më se normale që nëpërmjet këtij rasti të jepet edhe një mesazh. Besimi është gjë shumë e mirë, jashtëzakonisht shumë e mirë sepse ne kështu funksionojmë. Po edhe besimi Katerin ka një kufi, apo jo? Patjetër, këtë po them, do jap këtë mesazh. Është shumë gjë e mirë sepse ne kështu funksionojmë, duhet të besojmë. Por çdo gjë ka një kufi normale, sepse pastaj gjithçka kalon, çdo gjë e tepërt është dëmton në gjuhën popullore që ne e përdorim. Por njëkohësisht është dhënë dhe mesazhi në një anë të kanë mashtruar, kanë abuzuar me ty, por të kanë dëmtuar moralisht, të besoj se një gjendje shumë të keqe psikologjike, pothuajse depresive, sepse zonja nuk ka asnjë të ardhme, nuk ka se si të jetojë, nuk mund të sigurojë bukën e gojës, jo më tepër, por kemi një shembull shumë të mirë, avokaten e cila të ka mbështetur. Dhe ajo ka treguar një shembull altruizmi. Kjo është diçka shumë e mirë, por për personat të cilët janë tepër besuesë dhe këta persona shpesh domethënë bien pre ose më tepër janë persona si zonja tjetër e cila planifikojnë dhe gjejnë viktimën e tyre. Ky është një mesazh shumë i rëndësishëm, sepse në vendin tonë çdo gjë me mas, besimi me mas, dashuria me mas, gjithçka sensi masës duhet të jetë i kontrolluar të gjithë personat. Po si menaxhohet sensi i masës? Këtu është puna, Katerin. Duhet të pësosh. Po edhe në këtë moshë 60 vjeçare të pësosh, duhet kishte nxjerrë mësimet nga jeta. Edhe ne që jemi avokat mashtruar. Jo, patjetër. Sepse e di pse ndodhin mashtrimet përgjithsisht në këtë nivel, ndodhin kur kemi një nivel arsimi të ulët, domethënë në niveli kulturor, ka shumë faktorë që ndikojnë. Dhe në vendin ku ne jetojmë e dim që kjo gjë është ky fenomen. Është edhe çështje personaliteti, thotë. Patjetër. Se ju e cilësuat pak më përpara që është një patologji apo jo? Nga zonja tjetër. Po, nga zonja tjetër. Pra personi është patologjike, sjellja që ka bërë një person i cili mashtron. Dhe kishte dalë edhe në sulm, po për çështje patologjike mbi viktimën, ëh. Deri aty sa në faza të tjera janë persona antisocial, individ të cilët vuajnë nga çrregullimi antisocial. Duhet të nxjerrim nga gabimet tona mësimet, por sensi i masës duhet jetë në çdo detaj që na shoqëron gjatë gjithë jetës. Dy mesazhe. Po, unë ju falenderoj të dyjave për prezencën në këtë studio, zonja Ahirje, përpara se të falenderoj që ishe pjesë e emisionit Me Zemër të Hapur, që në studio u bashkua edhe përfaqësuesja jote ligjore. Ajo ka bërë një gjest shumë human me ty, apo jo? Shumë. Keni dalë fituese, po ndërkohë nuk ka marrë asnjë këmbim, se ju keni bërë dhe proces penal dhe atë civil. Po ku di unë s'desh, këta unë vetë dëgjoj atje, asjana nuk më jepet të flas kur është gjyqi. Tashmë je shumë e kujdesshme të kontrollosh jetën tënde. Tashmë të duken të gjithë sikur të mashtrojnë, apo jo? Nuk di. Nuk di. Me 7 vjeçaren çfarë kam unë nuk di të flas. Njerëz më pyet. Ka ndodhur të shkënjimi ndaj vëllezërve të vet sepse mbas e donin për pasurinë që ajo kishte. Moj dhe të vdes ti marr. Mundet ti bësh një thirrje zonjës nëse ju bini në një ujdi dhe në një kompromis. Çfarë do t'i thojë zonjës ti? Unë vetëm kaq që të më kthej parat, asgjë tjetër. Asgjë tjetër. Kaq edhe mos të më vëri një për mbesa për para të më dalin në rrugë. Pse të dalin një për dhe mbesa? E di dhe policia. E di dhe policia, ndihesh e kërcënuar. Po. Prandaj edhe ajo para një muaj dhe më ka sharë, më ka ofenduar në mes të rrugës. Do me thotë të ka shkaktuar një situatë pa lishmërie dhe guxon të shkaktojë edhe një situatë tjetër pa lishmërie. E ka çuar zonjë dhe një gjendje shumë të rëndë psikologjike. Po, duket zonja. Që nuk mund të mbrohet. Aq më tepër që ndihet e kërcënuar për jetën. Megjithatë me atë avokate dhe atë përfaqësuese ligjore që kishe, besoj se lekët do të kthehen shumë shpejt, vetëm pritet vendimi i gjykatës apelit. Është çështje kohe. Është çështje kohe, vetëm pa kohë. Do mbaj vendimin. Miqtë mi ndalmi këtu nga ky transmetimi drejt për drejt në studion e emisionit Me Zemër të Hapur me një mësim që ka marrë jo vetëm zonja Ahirje 60 vjeçaria jon, por
por edhe gjithë ju që na keni ndjekur me vëmendje ditën e sotme. Kujdes me sensin e masës, kujdes me marrëdhëniet me të tjerët, sepse situata del jashtë kontrollit dhe përfundoni si zonja Hajrie. Vazhdoni na shkruani në faqen tonë të Facebookut emisioni me zemër të hapur, jepni mendimet dhe opinionet tuaja në këtë faqe Facebooku për rastin e ditës, ndërkohë bëni dhe denoncimet tuaja për të kthyer personazhet të studios emisionit tonë. Të gjithë ju që nuk na keni ndjekur drejt për së drejti në News 24, na gjeni edhe në kanalin tonë në YouTube, njëkohësisht edhe në agjensinë e lajmeve Balkan Web, gazeta shqiptare online. Bashkë takohemi nesër në mesditë, deri atëherë mbasditë të këndshme.